Periudhat e Amerikë ka qenë një periudhë shumë interesante. Në fakt, nuk e kam rrëfyer shumë këtë periudhë dhe ajo çka është interesante është që diku nga mosha 16-17 vjeçare un kam jetuar me një familje hebrejsh dhe ata jetonin në New York dhe më kanë strehuar, si thua, për një periudhë deri 3-4 vjeçare që un isha në gjendje të jetoja edhe vetëm, pra një moshë mature. Dhe në atë periudhë mësova shumë gjëra sepse ata kishin një disiplinë të jashtëzakonshme dhe ishin edhe, pavarësisht që kishin mundësi ekonomike, por ishin edhe shumë të rezervuar edhe mënyrën se si e menaxhonin familjen edhe ekonominë e tyre. Kjo më ndihmoi që unë të isha pak më e kujdesshme, të isha e kujdesshme edhe nga ana e financiare, që unë ta menaxhoja pra jetën time në Amerikë, duke u kujdesur edhe në këtë aspekt. Dhe ata më injektuan një lloj rregulli që duhet të jesh e rregullt dhe duhet padyshim të kesh edhe një përkushtim shumë të madh për Adeon, për njerëzit që janë bashkomba, sepse siç e dini, hebrejt janë shumë të lidhur me njëri tjetrin. Kështu që fitova shumë nga ajo eksperiencë, por padyshim ata ishin edhe të rrept në kuptimin që shpeshherë edhe kur kisha për shembull një shoqëri ose në atë periudhë unë njofta tim shoq, isha 17 vjeçare dhe kësaj që dilja me të në kinema ose dilim për shëtitje në New York, kishte orare strikte. Ata thonin që në momentin nëse e kthehesh gjysore me vonesë në shtëpi, atëherë nuk do jesh në gjendje ta shikosh shokun tënd për edhe një periudhë caktuar. Kështu që ishin shumë të rrept. Kjo më pëlqen, më thënë, atë periudhë nuk më pëlqente, por kur rikthehem në kohë më pëlqen sepse të kesh disiplinë është gjë e mirë për fëmijët, sepse duhet të kesh. Dhe ishte një periudhë e veçantë sepse ata më ndihmuan, kuptohet, një situatë që ishte e vështirë nga ana psikologjike për mua për ta përballur.